Ndonë se sinjalistika rrugore funksionon, veturat kalojnë hekurudhën pa ndërprerë. Madje në aksin hekurudhor që kalon në për Draçev, furgoni ka ngjecur në rampën e binareve dhe ky person po tenton të shpëtoj jetën e ti. Me pasoja fatale ishte edhe aksidenti në fshatin Ramanli, kur nga goditja e trenit humbën jetën tre persona, të cilët ngjecen me makinë mbi binar. Nga ndërmarja publike e kurudhat e Maqedonisë infrastruktura, thonë se vendosja e shenjave të trafikut në ato kryqëzimet është e rregulluar me leq si pas frekuentimit të pjesëmarrësve në komunikacion. Drejtori kësaj ndërmarje Irfan Hasani thotë se mos respektimi atyre shenjave është njëjtë si vetvrasja. Dhe nëse afrohemi kalimit me dritë apo me semafor, me zonë, shenja stop dhe kriqi Andreut dhe prap nuk ndalemi, vazhdojmë rrugën, atër prap nuk është faji yni. Është faji prapi i ati i cili në atë moment merë vendim të tjilë, qofë me makina apo me mjetë tjetër transportus. Por kemi raste kur njërzit edhe atër nuk ndalen dhe ndodhin aksidentet të mërshme. Nga hekurudhat e Maqedonisë thonë se janë duke punuar intenzivisht për riparimin e hekurudhave dhe vendosjen e sinjalistikës rrugore aty ku mungon apo është shkatruar. Me qëllim që mos të shkaktohen aksidentet të tila, përkosisht janë devijuar rrugët lokale në kryqëzimet e rrugve me hekurudhat që po riparohen në korridorin 8. Një rast i tillë është edhe në merremetimin e nënkalimit të aksit e hekurudhor Kumanov Beliakovs, që ditë më parë ngriti si çështje televizioni 21. Si pas banorëve, prej 4 muajsh ky blokim ka vështirësuar lëvizjen e më shumë se 10 fshatrave të Kumanovës. Dhe në bazë të projektit dhe të gjithë kontakteve që kemi me banorët e atyre anëve, nuk kemi probleme të atylla që dikush i ka paraqitë kështu si thoni ju, për shkak se të gjithë punimet ne që bëjmë, po ndërtim rrugë anësore, rrugë alternative të cilët përdoren nga makineritë dhe nga kompania që bën ndërtimin e hekurudhës. Kurse në anën tjetër kemi dëshira të banorëve të cilët duan ndoshta në secilin 10 metër të kenë kalim mbi kalim apo nën kalim. Ndërsa në korridorin 10 prej 3 javësh po qëndron e bllokuar edhe linja hekurudhore Velas Xhevxheli, pasi që është dëmtuar ura në pjesën ku bashkohen lumi i zi me Vardarin. Drejtori Hasani thotë se rritja e nivelit të ujit në 7 metra ka sharruar urën për 60 cm, por sipas tij, punimet intensive së shpejti do të lëshojnë në çarkullim urën. Ai nuk dha datë të saktë pasi që punët po zhvillohen në terren me vështirësi që varen nga mënjanimi i ujit të rrëmbyeshëm me pompa dhe kushteve atmosferike.